Përshëndetje. Në vazhdim do ta llogaritim çet shprehje numerike. Po e vërim se tregues të rrënjve brenda rrënjës katërore janë logaritma. Dhe ne për të zbërthyer rrënjët të cilat figurojnë brenda rrënjës katërore, do ta përdormi formulën e cila na ndihmon me e kthy rrënjën në fuqi me eksponent numër racional. Për këtë arsye kemi rrënja katërore, pra që shprehjen këtu mundemi me shkruaj si 25 në fuqin ne thye për llogaritmi 5 me bazën 6. Dhe për të njëjtat arsye këtë shprehjen këtu mundemi me shkruaj si 49 në fuqin ne thye për llogaritmi 7 me bazën 8. Barabart. Tash, na është e njohur formula e ndryshimit bazës logaritmit. Pa ne si për logaritëm i 5 me bazën 6 mund ta shkruajmë si logaritëm i 6 me bazën 5. Plus, për të njëjtat arsye, këtë eksponent i lartë mundemi me shkruaj si logaritëm i 8 me bazën 7. Mandej, këtë 25 mundemi me shkruaj si 5 në të dytën, logaritëm i 6 me bazën 5, plus 7 në të dytën, logaritëm i 8 me bazën 7. E kjo është barabartë me tash ky dyshi shkon lart 6 në bazë logaritmit fuqis dhe na del 5 në logaritëm i 6 katër me bazën 5 plus 7 në logaritëm i 8 katër me bazën 7. Dhe në bazë një rregullë të njohur të cilën e dim si a në logaritëm i b-s me bazën a është gjithmonë b, atëherë këtu shprehjen mëna na dalin, pra kjo shprehje eliminohet, na del 6 në katëror plus 7 në katëror. Më falni, 8 në katëror. Pra këtu kemi 8 në katëror që do të thot 36 plus 64 në 100 dhe kjo është 10. Përfundimisht, shpreha edhe në fillim, pra e ka vlerën 10. Ju falenderoj të gjithëve që ndoshët këtë video.